Një shërbim shumë gjërësh i veturave po ofron udhëtimet e sigurta për gratën e Pakistan në qytetin Karachi. Quhet Pink Taxi ose Paxi. Këto vetura dalluese po voziten ekskluzivisht nga gratë dhe janë të rezervuara vetëm për udhëtarët femra. 22 vjeçarja Zoja Qureshi është studentja që shfrytëzon këtë shërbim të paktën një herë në javë. Iske ilawa, kyunki female driver he, to unke saath safar kiya to bohat zyada comfortable tha, security issues hote hain. Safar karna Karachi ki roads par ya overall bohat hectic ho jata hai, bohat mushkil ho jata hai. Në një qytet me më shumë se 20 milion banor, autobuset e Karachit janë zakonisht të mbi populluar. Një studim i qendrës e trafikut urbane në Karachi tregon se udhëtarët femra zakonisht përballen me ngacmime seksuale. I lansuar në mars, Pink Taxi u ofron grave një alternativë të sigurt. Ruksana Aslam është në mesin e 10 grave shoferë të punësuara në këtë shërbim udhëtimi. Ajo ka kryer disa trajnime dhe siguria është qëllimi i saj kryesor. Hamare har gari me fire extinguisher aur medical kit hai aur iski hame trainings tak di ja rahi hain aur hame first aid training bhi di gayi hai aur self defense ki training bhi di gayi hai. Konsumatorët mund të rezervojnë një paksi duke thirrur përmes mesazheve apo duke ndalur në rrugë. Një aplikacion për telefonat e mençur është duke u zhvilluar. Kompania po planifikon që në muajt e ardhshëm të zgjeroj shërbimin në qytetet e tjera të Pakistanit. Ki to mere khayal se Pakistan me har ilake aur har jo hai wo shahar me zarurat hai is cheez ki, kyunki Pakistan jo hai wo ek jo hai secure mulk to hai, lekin of course jab ladki especially travel karti hain to unko jo hai wo safety and security ke issues aate hain. Kritikët thonë se gratën e Pakistan nuk mund të përballojnë shërbimin deri diku të shtrejtë të shërbimeve private për taksi. Dy fish më shumë se sa udhëtimi me karrocë dhe shumë më shtrejt se sa udhëtimi me autobus. Por përderisa rrugët e Karachit vazhdojnë të jenë të rrezikshme për femrat, Zoja thotë se do të vazhdojë të paguajë këtë taksi dhe të ndjehet më rehat.